Në katedralen Shënshtjevni në Shkodër është kremtuar me shashente të mërkurës së përhimt, e cila I paraprin kohës së Krezhmeve dhe ardhjes së festës së shenjtë të Pashkës. Arqipeshvi I Shkodrës Angelo Massafra tha se koha e Krezhmeve është moment pendese dhe se askush nuk duhet I bëj gjërat për të dukur. Ne do të kemi kujdes për trupin tonë. Kemi bonç për të trajtuar mirë trupin tonë, jo për të lashtuar, por edhe atë agjerim që është tipike Este një mënyrë për të thënë o Zot, jam unë që mbizotëroj trupin tim, ekstintet e mia, duke mos hëngra shumë, duke hëngra të shënevojitet, duke bërë pak e pendese, duke kursyer, e kursimi nuk eshte ka që për të shtuar depo në bankë. Arqipeshkvi Massafra përcolli edhe disa prej mesazheve të Papa Franceskut për kohën e Krezhmeve. Shpëzojmë këtë kohë që Zoti na jep. Shpëzojmë këtë kohë me këtë përshpirtëri, atëherë mund të pajtohoni me hyun. Është moto I atë që Papa Francesku ka vënë në kokën e mesajët ti. Edhe, Papa Francesku duke kujtuar që të atë ftesë të bërë shëmpali, pajtohin me hyun, në thotë që atë që thashë fillimun, që Krezhmet në qojnë drejt Pashkëve, që është qendër e krishterimit, e misteri është themeli kthimit. Kerigma, është fjalë greke, do të shpallja se Krishti pësoj të ditë që e rinjall, është lajmë mire që jepë krishtërimi. Të kemi kujdesë nga babaj I të rejnëve. Koha e Krezhmeve është një moment shumë I rëndësishëm për besimtarët e krishterë, ko e cila më pas kulmon me festën e shenjtë të Pashkës, me rinjalljen e Jezusit si një shpresë për njerëzimin.